Mirëmbrëma të nderuar miq, takohemi edhe sot në Max Sport në Euronews Albania, ku do të sjellim lajmet e fundit, lajmet kryesore nga bota e sportit. Ajo çka ka ndodhur me ekipin tonë përfaqësues në seancën e fundit stërvitore përpara udhëtimit drejt Parmës, por gjithashtu do të shohim edhe lëvizjet në mercato, sepse duket se skuadrat kryesore po përpiqen të gjejnë trajner apo dhe lojtar për sezonin e ri. Do të kalojmë gjithashtu në botrorin e Formula 1, ku do të shohim se cilët janë pilotët me përfaqësimin më të mirë në garën e dytë atë të Arabisë Saudite, dhe në fund kemi përgatitur edhe një material për tenisin. Por le të shohim se cilat janë lajmet kryesore të ditës. E pikërisht me ekipin tonë kombëtar të futbollit, aty ku janë plotësuar të gjithë lojtarët, janë të 26 në dispozicion të trajnerit, por sa do të udhtojnë drejt Parmës do ta ndjekim në vazhdim. Do të flasim gjithashtu për futboll, por do të flasim për atë çka po ndodh me Mario Mitaj, një lojtar i cili mund të shkojë tek skuadra e Juventusit. Për të vazhduar me të tjera lajme kryesore që kemi përgatitur në ditën e sotme, do të shohim se si Bayerni po kërkon një trajner italian, dhe nëse konfirmohet do të jetë i treti në stolin e skuadrës bavareze. Do të shkojmë në kampionatin botëror të Formula 1, aty ku do të shohim pilotët me përfaqësimin më të mirë në Arabinë Saudite. Jo ata të cilët u renditën në zonën e pikëve, por ata që patën një paraqitje në total në këtë garë, duke u renditur në power ranking. Do të shohim se cilët janë sheikët. Kuptohet, jo ata të Arabisë Saudite, jo ata të Katarit dhe Abu Dhabit, por pilotët më të paguar në botrorin e Formula 1. Edhe në fund, kemi përgatitur, siç thash, një material me tenisët që qëndruan më gjatë në kryesimin e klasifikimit botror, ata që e mbajtën numrin 1 për periudhën më të gjatë kohore. Le të vazhdojmë më hollësisht, do të flasim për ekipin tonë kombëtar të futbollit, që ka zhvilluar stërvitjen e parë të plot me 26 futbollistë. Ali dhe Laçi janë dy lojtarët e fundit që janë bashkuar në urdhrat e Silvinjos. Në stërvitjen e sotme duket se disa probleme fizike kanë goditur skuadrën tonë përfaqësuese. Mirëto Uzunin nuk do të udhtojë drejt Parmës, atje ku Shqipëria do të luajë në datën 22 me Kilin, por gjithashtu edhe portieri Berisha nuk është stërvitur sot për shkak problemesh muskulare në gjoks. Deri ditën e nesërme do të ketë një diagnozë të saktë dhe do të kuptohet nëse do të jetë në gjendje të luajë, nëse do të jetë i gatshëm për Silvinjon apo Elham Kastrati dhe Tomas Strakosha do të jenë portierët e këtyre dy ndeshjeve miqësore. Por do të vazhdojmë të flasim për ekipin tonë përfaqësues dhe do të diskutojmë për atë çka sot shtypi italian ka folur për Mario Mitaj, një lojtar që me sa duket ka bindur drejtuesit e Juventusit për të qenë pjesë e skuadrës duke filluar nga sezoni i ardhshëm. Një përmirësim vërtet i ndjeshëm në karrierën e Mario Mitajt, i cili nga Athina ka kaluar në Moskë dhe brenda 18 muajve duket se është gati tashmë për një aventurë vërtet superiore në karrierën e tij. Juventusi në rast se do të bindet në dy ndeshjet e radhës, ato që do të luhen me Kilin dhe me Suedin, absolutisht mund të lëviz për këtë futbollist, që siç u tha në kronik, mund të mos pres për trajnerin e ri, në rast se do të largohet apo jo Allegri. Nëse do të qëndroj, sigurisht që Gjuntoli ka diskutuar diçka me trajnerin aktual të Juventusit dhe prandaj po e ndjekin kaq afër futbollistin e përfaqësuesë son. Duke patur parasysh që Aslani ndodhet në Milano, por kemi gjithashtu dhe lojtarë të tjerë që luajnë dhe janë kthyer në mod në Serie A, Mario Mitaj mund të jetë futbolisti kuqezi i radhës që do të përfaqësohet në një prej kampionateve më të rëndësishëm në Europë, në një prej top 5 kampionateve më të fortë në botë. Do të vazhdojmë të flasim për futbollin, do të flasim për transferimin në aksin Itali-Gjermani. Mund të kemi një tjetër trajner italian në stolin e Bayernit pas trapatonit dhe Ancelotit, ai mund të jetë Antonio Conte. Bayern kërkon një italian për të zëvendësuar Thomas Tuchel në fundin e sezonit. Nga Apeninët vjen lajmi se Antonio Conte ka parakaluar Xavi Alonso dhe bëhet gati të jetë italiani i tretë në krye të bavarezve. Ai është pa punë për pothuajse një vit pas largimit nga Tottenham, ku qëndroi për 17 muaj të pasuksesshëm në veriun e Londrës. 54-vjeçari italian konsiderohet një nga trajnerët më të mirë të gjeneratës pas 4 titujve në Serie A me Juventusin dhe Interin, si dhe triumfin në Premier League me Chelsea në sezonin 2016-2017. Bayerni mund të mbyllë të parin sezon pa trofe pas vitit 2012. Klubi bavarez u eliminua nga Saarbrücken në Kupën e Gjermanisë e është 10 pikë pas Bayer Leverkusen në Bundesliga, ndërsa në Champions League është shortuar përballë Arsenalit dhe nëse kualifikohet duhet të ndeshet me fituesen e çiftit Manchester City Real Madridit. Xavi Alonso ka qenë dëshira e parë e Bayernit për vazhdimsinë, por me sa duket mbërritja e Max Eber në bordin drejtues ka orientuar klubin drejt Antonio Contes për stolin e plurikampionëve në Allianz Arena. Stoli Bayernit është shumë i rëndësishëm dhe i lakmueshëm për të gjithë. Në rast se Antonio Conte do të zgjidhet përfundimisht nga Max Eberl dhe nga bordi drejtues i Bayernit, atëherë ai do të bashkohej me dy futbollistë të cilët i ka drejtuar edhe më parë,
po flasim për Harry Kane dhe Eric Dyer, me cilët bashkëpunoi tek Tottenham në Londër, atje ku u largua si i panevojshëm. Megjithatë, për 17 muaj, askush nuk ka arritur të bëjë më mirë se sa José Mourinho tek Manchester United dhe më pas tek Tottenham. Ndërkohë që sa i përket Antonio Contes, pas titujve të fituar në Angli dhe në kampionatin italian me Interin dhe me Juventusin, nuk është udi që të shkojë dhe të fitojë sërish tek Bayerni, duke patur parasysh që Xavi Alonso është një trajner të cilin po e kërkon edhe skuadra e Liverpoolit, por spanjolli nuk e ka përjashtuar mundësinë që të vazhdojë të qëndrojë në skuadrën aktuale tek Leverkusen, atje ku po provon të fitojë tre tituj radhazi. Dhe Bayerni nuk është skuadra e vetme e cila po kërkon të gjejë një trajner të ri. Në Angli duan jo vetëm trajner, por edhe lojtar. Do të flasim për skuadrën e Liverpoolit, folëm edhe dje, por sot do të shohim se cilët janë emrat e lojtarëve, mbi të cilët do të ngrihet skuadra e ardhshme pas largimit të Jurgen Klopp. Që Liverpool po bëhet gati për jetën e re pas Jurgen Klopp, kjo dihet, por shtypi në ishull ka zbuluar dëshirat e Michael Edwards për emrat e rinj në Anfield. Triumfi historik në Champions League dhe Premier League që lidhet me Mohamed Salah dhe Virgil van Dijk mes të tjerëve ka nevojë për pasardhës të denjë për të përsëritur. Trent Alexander-Arnold është në krye të listës, vetëm 25 vjeç dhe me vitet më të mira ende përpara shihet si pasardhës i van Dijk në prapavi. Darwin Nunez erdhi për 85 milion pound dy vite më parë nga Benfica, treguesi besimi të lartë për të vazhduar në hapat e faraonit Salah. Harvey Elliott është vetëm 20 vjeç dhe Klopp meriton kreditet për krijimin dhe zhvillimin e të rinjve që nuk e ndjejnë presionin kur zbresin në fushë me skuadrën e parë. Jarrell Kwanza ishte i panjohur deri një sezon më parë, por këtë vit futbolisti ka rrëmbyer momentin sapo i është ofruar. Conor Bradley është një tjetër 20 vjeçar që erdhi nga akademia dhe zëvendësoi mjaft mirë të dëmtuarin Trent Alexander-Arnold. Në fund Jadon Dance, që pasi fitoi reputacionin në akademi, erdhi si ndihmës në skuadrën e parë të përgjysmuar nga dëmtimet. Nga The Reds do të shkojmë tek Red Devils, sepse nuk është pak që njeriu më i pasur në Angli të jetë aksioneri i skuadrës tënde. Sir Jim Ratcliffe ka përcaktuar një listë me emra të cilët do të shërbejnë për ndërtimin e një cikli të ri, atë që Sir Jim Ratcliffe po provon të rikrijojë edhe një herë në Old Trafford në ndërtimin e një trajneri siç është Gareth Southgate. Përveç trajnerit, Sir Jim Ratcliffe ka nevojë për një bazë të konfirmuar për epokën e tij tek Red Devils. Omar Berarda do të vijë nga Manchester City në rolin e drejtorit të përgjithshëm, ndërsa Dan Ashworth do të transferohet nga Newcastle dhe me financat e Ratcliffe do të rindërtojnë United. Andre Onana është emri i parë në listën e miliarderit. Ai po lë pas një sezon të vështirë pas transferimit nga Inter, por eksperjenca që zotron është e pakundërshtueshme. Lisandro Martinez ka përmirësuar ndjeshëm nivelin e kolegëve përreth tij. Ai është arsyeja që United e zotron topin për një kohë më të gjatë e mund ta quajmë një kapiten pashirit. Kobi Maino është i fortë në tackles, i pamarkueshëm nga rivalët dhe i aftë me topin në të dy këmbët. Maino personifikon gjithçka United ka nevojë. Alejandro Garnacho është fëmija i lumtur nga akademia që u shndërrua në diamantin e fshehur në dhomat e zhveshjes. Mentaliteti i kombinuar me aftësitë teknike të kujton një të ri të quajtur Cristiano Ronaldo. Duke konsideruar 72 milion pound që United pagoi për Rasmus Højlund, është e pamundur të mos përfshihet mes emrave të së ardhmes, esencialisht sulmuesi vetëm në rast dëmtimit të Anthony Martial. Deri tani ka shënuar 13 gola e ka dhënë 2 asist për Red Devils. Financat nuk janë asnjëherë problem në ishull. Nuk kanë qenë asnjëherë shqetësim për skuadrat, por njerëzit me pushtet financiar, të cilët po vinë gjithmonë më shumë në futbollin anglez, po prishin një traditë. Nuk ju lën kohën e nevojshme trajnerëve për të ndërtuar ciklet të suksesshme. Rasti i fundit është ai i Chelsea-t, atje ku Todd Boehly ka provuar të ndrojë jo vetëm trajner, shumë lojtar, ka firmosur kontrata deri në 8 vite, por sërish skuadra nuk ka qenë në gjendje të triumfojë në Premier League, të jetë e suksesshme në kup apo edhe në Europë. Sir Jim Ratcliffe do të tentojë të thyej këtë ters të fuqisë financiare të kampionatit anglez të futbollit. Do të kalojmë tani nga futbolli, nga kampionati më i ndjekur në botë, siç është Premier Liga, në botrorin e Formula 1, atje ku gjërat duket se tashmë janë vërtet në rrugë të mbarë për titullin e katërt të radhazi të Max Verstappen dhe Red Bullit. Megjithatë, do të shohim se cili është klasifikimi, power ranking, pas asaj që ka ndodhur në Arabinë Saudite, në garën e dytë të këtij kampionati botror, që vjen ekskluzivisht në Euronews Albania dhe In Radio. Ajo që ka Max Verstappen dhe Red Bull po bëjnë në pistë është vërtet diçka e jashtëzakonshme. Ndaj ai është edhe kryesuesi power ranking edhe pas garës së dytë, ajo që u zhvillua në Arabinë Saudite. Por çka bie në sy dhe tregon në
pritshmëritë e larta është ajo çka Oliver Berman por bën tek skuadra e Ferrarit. Nuk dihet ende nëse Carlos Sainz nuk ka ende një konfirmim nëse spanjolli do të kthehet në bordin e Ferrarit në garën e tretë atë të Australisë. Mirë po, dy vite më përpara Alex Albon pati të njëjtin operacion ashtu si Sainz nga pandesit dhe dy javë më vonë ishte në gjendje të garonte në pistë. Ndërkohë që për të vazhduar me klasifikimin e power ranking, Sergio Perez dhe Oscar Piastri janë dy pilotë të cilët jo vetëm po bëjnë mirë për skuadrat e tyre, por po tregojnë dhe po konfirmojnë se në pistë janë shumë të shpejtë, duke rezervuar për të gjithë ata që ndjekin garën e botërorit në Formula 1, edhe pamje vërtet mjaft interesante, xhiro të shpejta, por edhe duele. Për të zbritur më poshtë, George Russell dhe Fernando Alonso janë dy pilotë të tjerë, i pari tek skuadra e Mercedes dhe i dyti tek Aston Martin. Mund të jenë shok skuadre sezonin e ardhshëm, por që për momentin kanë vendosur të tregojnë se janë pilotë të cilët vlejnë dhe meritojnë madje ndoshta edhe më shumë se sa ata përfitojnë, se sa ata kanë në dispozicion nga skuadrat e tyre. Do të vazhdojmë të flasim për botërorin e Formula 1 dhe do të mbetemi tashmë me pagesat, me një tjetër klasifikim, për të kuptuar se sa përfitojnë ata të cilët quhen sheikët e cirkuitit. Që Formula 1 është një sport i pasur, kjo është diçka që dihej prej shumë kohësh, por ajo çka Ferrari do të paguajë për Lewis Hamilton, krahasuar dhe lidhur me moshën, por edhe mungesën e titujve në vitet e fundit, është diçka që i ka befasuar të gjithë. Nga viti i ardhshëm, 7 herë kampioni i botës do të përfitojë plot 100 milion dollar në vit. Kontrata është 2 vjeçare me opsion për rinovim. A do t'ja dalë Lewis Hamilton që të realizojë ëndrrën e italianëve për ta kthyer edhe një herë skuderinë kampione, ashtu si për të fundit herë bëri Kimi Raikkonen? Kjo mbetet për t'u parë dhe Euronews Albania do të jetë aty. Jo vetëm në 2025, por edhe në vitin 2026. Do të kalojmë në këtë moment nga botërori Formula 1 tek tenistët të cilët kanë qëndruar më gjatë si numri 1 në klasifikimin botëror. 6 sportistë dhe 33 vite. Kaq është koha e shpenzuar në majën e klasifikimit botëror në tenis për meshkuj, klasifikim që ndahet në mbarazpesh të plot mes legjendave të së shkuarës dhe tre prej Big Four në dekadën e fundit. Novak Djokovic është tenisi që ka qëndruar për kohën më të gjatë si numri 1 në botë, 8 vite të plota për serbin e raketës që refuzon të dorëzohet, 5.95 vite për atë që konsiderohet më i madhi të gjitha kohërave, zviceranin Federer që ndryshoi historinë dhe lojën e të pasurve. Podiumi në plotson një prej amerikanëve të shumtë, ai është Pete Sampras, me 5.48 vite në karrierë si numri 1. 5.18 vite për Ivan Lendl, i lindur në Republikën Çeke dhe i transferuar më pas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai bëri histori duke fituar 94 trofe në konkurimin tek. Një tjetër amerikan në këtë klasifikim është Jimmy Connors, që kryesoi për 160 javë radhazi si numri 1 dhe 5.14 vite në total. 6 më të mirët në botë plotësohen nga Rafael Nadal. Spanjolli që u tërhoq nga Indian Wells ka qëndruar si numri 1 në botë për 4.01 vite në tenisin e meshkujve. Edhe sporti i tenisit është mjaft i kërkuar, është një ndër sportet të cilët ndiqen më shumë prej njerëzve më të pasur në botë, është një ndër sportet e elitës. Dhe si tek meshkujt ashtu edhe tek femrat, ka njerëz të cilët kanë bërë historinë duke qëndruar për një kohë të gjatë. Big Four në dekadën e fundit ka dominuar këtë sport dhe tashmë duket se gradualisht pas Roger Federer dhe Rafael Nadal, të gjithë njerëzit po përballen edhe me tërheqjen e Novak Djokovic, i cili vazhdon të jetë numri 1 në botë, por viti 2024 parashikohet i vështirë për të. Kjo ishte ajo çka kishim përgatitur edhe sot në Max Sport në Euronews Albania. Por ne do ta mbyllim me videon më të ndjekur të ditës në rrjetet sociale. Kemi përgatitur ato çka quhen skuderitë e harruara në botërorin e Formula 1. Kanë garuar për të paktën një vit, maksimumi një dekadë, dhe sot nuk janë më në aktivitet. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.